Të dashur miq, më pyetët herën e kaluar si duket një zemër e sëmurë, dhe me këtë rast kam diçka shumë të veçantë për ju. Kjo është zemra e një 102 vjeçari. Është e vërtet, po ka dhe raste të tilla. Që shikoni të dashur miq, çdo gjë nuk është e përjetshme. Funksioni pomp i kësaj zemre për fat keq ka rënë. Pra si që shikoni, këtu është ana e majtë e zemrës, kjo është ana e djathtë. Normalisht ana e djathtë është goxha më e vogël dhe ana e majtë është ajo që bën atë funksionin pomp. Si që shikoni, si që duket pak me sy për ata që janë të stërvitur, funksioni pomp i zemrës ka rënë në këtë rast. Dhe gjithashtu, kjo është një sond që quhet pacemaker, që për të cilat kemi folur. Ana e djathtë gjithashtu nuk është me funksion të mirë.